emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mbrëma, ku do që në ndisni të ndëruar shikues, kanë betur dhe 30 kur partit politike duhet të japin lajmin e fundit. Kush me këtë do të bëj koalicion, si do të ndërtojnë listat e tyre, e të tjera. Orvatja po vazhdon si ditën e po ashtu deri në orët e vona të mbrëmjes për të projektuar se cili fitoren e ti njëkohësisht, për sa kohë që po flasim, partia Zotit Kurti, vetë Zotit Kurti dhe tjerët po i bëjnë thirrje Mergatës, Hamza, Abdigjiku, Haradinaj, thirrje Mergatës që ta shfrytëzoj 28 dhjetorin si një momentum të rëndësishëm për një kthesë të rëndësishme politika dhe jo vetëm politikë. Kam ftuar analistin Afrim Kasolli, me cilin do të bisedojmë mbi zhvillimet thuajse të vjetra në pritje që t'jenë të reja politike. Kasolli, faleminderit. Knasirit. Faleminderit për kohën. Knasi. Tha zhvillime të vjetra në pritje që këto zhvillime të marrin një kthesë tjetër, ato ta marrin apo jo pas 28 dhjetorit. Po me të shihet, tash na jemi mbrana, kemi hyrë më veç, edhe pse zyrtarisht kjo fushata elektorale është vetëm 10 ditë, për shkak se zgjedhjet janë të jashtëzakonshme, por ne po jetojmë në një ambient të jashtëzakonshëm politike, çuditshëm, thuajse vështirë edhe të përshkrueshëm në terma normal. Definohet si tjetër. Të definohet kjo situatë, ky momentum, kjo gjendje kështu të depresive në aspektin social politik, pavarësisht deklarimeve dhe percepcionit të kryeministrit në detyrë Albin Kurti se nuk ka krizë ekonomike, nuk ka krizë financiare, situata është ekscelente, mirë po ka një krizë legale të kesh përdorur nga subjektet opozitare për ta shndruar në krizë sociale, politike dhe ekonomike. Dhe ajo të diaspora që më la përshtypje shumë, përpjekja e tij për të shfaqur si apologjeti vetëm i diasporës dhe su thu se ka një mobilizim politik ku tentohet që të privohet diaspora nga e drejta e votës. Kështu po insiston pak a shumë për ta paraqit këtë betejë politike që po zhvillohet në çastet e fundit sa i përket mënyrës së votimit e të organizimit në KQZ, por ishte indikator një send që më bëri përshtypje, tha si ka mundësi që ta tha që kanë qenë të detyruar të shkojnë tha nga vujtja jashtë Kosovës, nga gjendja e rëndë, të tashmë të përsekutohen një farë mënyre politikisht, e nëse shumica që kanë shkuar për shkak të vujtjes së gjendjes së rëndë, kjo e demanton atë që ka zhvillim ekonomik, për shkak se vetëm gjatë mandatit të tij kanë ikur dhe kanë shkuar mbi 250.000 qytetarë, vetëm brenda Bashkimit Evropian pa përjashtuar Britaninë. Ishte kryeministër. Pra, në kohën kur ky ka qenë kryeministër, pas ka pas vujtje në Kosovë, pas ka pas mjerim ekonomik, pas ka pas gjendje të rëndë sociale dhe ekonomike, e cili ka ndikuar që një pjesë e rëndësishme e qytetarëve të Kosovës të detyrohen të shkojnë në vendet perëndimore për një jetë më të mirë dhe që e demanton atë që në anën tjetër po tenton ta paraqet se s'ka krizë financiare dhe sociale ekonomike në vend. Një momenton shumë të rëndësishëm po e paraqet Kurti, edhe partia e Zotit Bedri Hamza, edhe partia e Zotit Lumier Abdigjiku, edhe partia e Zotit Ramush Haradinaj. Shihet një entuziazëm dhe të kampi tjetër për dallim Kasolli nga zgjedhjet e vitit 2021. Të tjerat parti shihet që kanë një entuziazëm. Sa e kapitalizojnë në votë, ajo mbetet të shihet, por mbetet të shihet. Që ndëgjorit kanë një lloj entuziazmi dhe janë duke bërë përpjekje maksimale që ta shtojnë pak a shumë kontingjentin e tyre të votave. Ne po i shohim veç sidomos subjekti Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës kanë filluar një lloj gare për aderime të reja politike, i pam edhe dje, madje edhe marrëveshje ndërpartiake, ndërmjet subjekteve politike, e tëra kjo është në funksion që të shtohet pak a shumë trupi votues, sepse është betejë, është një farë lloj beteje finale edhe për përfaqësuesit e subjekteve politike, jo vetëm opozitare, jo vetëm karshi Kurtit, por edhe në raport me vetveten, sepse nëse është mbetet i njëjti trup elektoral, nëse mbetet i njëjti numër i votave, apo me rrezik që edhe të paksohet, atëherë do të ishte dështim për leadershipin politik të këtyre subjekteve, si për zotin
Hamza në Partinë Demokratike të Kosovës, të mos flasim për Lumir Abdixhikun, se tashmë po i bën disa vite si lider i këtij subjekti politik, dhe nëse rezultati nuk është më i mirë sa i viti i 9 shkurtit, atëherë kjo do të ishte një sprovë e madhe dhe do të vijë në pikpyetje drejtimi nga ana e tij i lidhjes demokratike të Kosovës. Pra është gare dyfisht. E para, një betejë thujse vendimtare për lidershipin. Ndërsa është një lloj betejë e dyfisht, po e quaj kështu. E para është normal, është racionale që të ketë një përpjekje maksimale që të rritet trupi i tyre elektoral dhe të minohet ai partisë fituese të zgjedhjeve të 9 shkurtit, dhe në anën tjetër po ashtu është vendimtare për lidershipin e këtyre partive që ta ruajnë drejtimin e partisë, sepse me rezultate jo të favorshme do të vihet në pikpyetje drejtimi i këtyre subjekteve politike nga ky lidership. Mbase të lashe më të vogla në këtë drejtim do të kishte vetëm Ramosh Haradinaj, por unë jam i bindur që si zoti Hamza, pavarësisht se tash e ka marrë drejtimin e Partisë Demokratike të Kosovës, ashtu dhe Lumir Abdixhiku nuk do ta kalonin lehtë me një rezultat të paktën edhe nëse është identik si ai i 9 shkurtit, e lërëm që të ketë një rezultat më të dobët se sa i 9 shkurtit. Pra, kjo e shton presionin, e shton ankthjen, e shton drojen, por në të njëjtën kohë presioni nuk është që nuk mungon edhe në lëvizjen vetvendosje, sepse cila është arsyeja pse shkum në zgjedhje të reja të jashtëzakonshme, vetëm pse ky subjekt politik nuk ishte vullnet për ta ndarë pushtetin me subjekte tjera politike. Do të lëvizja vetvendosje rrezikoi këtu ose gjithçka ose asgjashtu, siç e ka thënë disa herë lideri i lëvizjes vetvendosje Albin Kurti, do të arsyet pse ne shkum në zgjedhjet e reja nuk është që nuk ka pasur mundësi për koalicion qeveritar, nuk është që janë shterur të gjitha opsionet, por thjesht nuk ka pasur interesim, siç e kemi parë, sepse ka më shumë i ndjekur taktika se si zvarritet procesi i krijimit të institucioneve se sa të gjendet një solucion. Edhe lëvizja vetvendosje ka rrezikuar, po e quaj kushtimisht kështu, do thotë në aspektin elektoral, me shpresën që do të arrijë t'i marrë 500.000 vota. Po i kërkon. Po i kërkon ato 500.000 vota, po i kërkon ato 500.000 vota. Fakti pse ne sot jemi në këtë blokadë. Është një lloj arrogancë kjo. Po ndëgjoj, është një lloj arrogancë, një lloj dëshire, një lloj tash është e drejta e këtij subjekti. Jo, një lloj arrogancë në pikpamje që nuk mi dhat 500.000 vota në zgjedhjet e 9 shkurtit. Dhe po nuk mi dhat prap. Është çfarë jam i gatshëm të bëj, mbase nëse dali parë. Kjo është rrezikshme nëse arroganca është diçka, po kjo është rrezikshme edhe në aspektin politik e juridik. Kjo unë kam sepse politikanët për nga natyra arrogant janë gjithë kështu nëse është si intense psikologjike, po në kuptimin e kërkesës fjalore të pajtona mirë, po çfarë pasoja politike dhe juridike krijon për vendin tash kjo çështje që ose unë duhet i kem të gjitha ose atë vendi vazhdon të jetë i bllokuar. Dhe tash një herë kjo u provu. Ne e pam ku na çon kjo çështje. Na çon nga një parë zgjedhje në zgjedhje tjera me institucione jo funksionale dhe me një situatë të rënduar ekonomike dhe politike. Tash janë qytetarë të Kosovës, nuk mund ta paraqitoj, janë qytetarë të Kosovës se si do ta vlerësojnë dhe se si do ta gjykojnë këtë realitet, pse ata janë të detyruar edhe një herë të shkojnë në kutitë e votimit. Ajo që duhet të bëhet qartë atyre, ata janë të detyruar që të shkojnë edhe një herë në votim, hera e katërt në këtë vit, 2 herë të tjera, duhet përjashtohet se çdo gjë brenda normave ligjore, planifikuar, projektuar, në afat kushtetues 4 vjeçar sa i përket zgjedhjeve lokale, por që është torturë psikologjike dhe shpenzim ekonomik, tashmë ata janë detyruar të shkojnë për shkak sepse partia e cila i ka fituar zgjedhjet nuk ka qenë e kënaqur me rezultatin e zgjedhjeve. Dhe këtë pakënaqësi, do nuk është që sikur lëvizja vetvendosje insiston që opozita ka revolt. Zgjedhja e Kosovës po mund pse Albin Kurti ka qenë i pakënaqur me rezultatin e 9 shkurtit. Kjo është, ne duhet ta themi pa equivoke këtë send, duhet ta themi pa dorza këtë send, nuk ka nevojë që ta mistifikojmë, ta simplifikojmë. Në fakt nuk duhet ta simplifikojmë, duhet ta themi hapur. Në zgjedhjet e 28 dhjetorit, qytetarët e Kosovës duhet të drejtohen kutive të votimit, sepse partia fituese e zgjedhjeve të 9 shkurtit ka qenë pakënaqur me rezultatin të cilin e ka marrë në ato zgjedhje. Dhe tashmë po provon edhe një herë fatin e saj politik, si do ta vlerësojnë qytetarët e Kosovës. Me konsekuenca, siç e thatë, për ambientin politik. Ambientin politik kushtetues e krejt, sepse ne tash mund gjenden lloj arsyetime, retorika politike është e lirë, mund lloj arsyetime mund të shpiket. Mirë, po ne kemi parë bashkërisht kemi analizuar mbi baza ditore tërë ato që ka ndodhur, jo vetëm prej përfundimit të zgjedhjeve nacionale, po veçanërisht prej certifikimit
Fillit deri te dita e shpërndarjes kuvendit, ne kemi por, realisht çka kemi por? Taktika vetëm se si të pamundsohet krijimi i Zvarritjes. se si të frenohet krijimi i institucioneve qendrore. Kemi por asnjë përpjekje, asnjë investim serioz si bëhen në mënyrë normale, jo pse kanë marrë kohë negociata. Edhe Osmani u kritikua si ishte në pakt. Po në fund edhe ajo i kontriboi kësaj zvarritje. Në fund edhe ajo i kontriboi. Jo pse negociatat kanë zgjatur, se në çdo vend të botës negociatat ndërmjet subjekteve politike marrin kohë. Mirë, po këtu as nuk patën filluar negociata normale politike. Domethënë, ma tepër ka pas ndërskamsa, ka pas intriga, ka pasur gjuhë politike, mund ta mirëkuptoj atë gjatë fushatës elektorale. Po shprehem kushtimisht mund ta mirëkuptoj. Mirë, po jo më pastaj e njëjta gjuhë që të ndiqet edhe pas përfundimit të zgjedhjeve, sepse pas përfundimit të zgjedhjeve duhet të krijohet një klimë tjetër politike, nëse mirëfillit dëshirohet të vihet deri tek një koalicion, deri te qeverisja, deri te dhënia e vendit institucione legjitime. Arsye tash pse? Arsyet ne në një emision me Sadiu në javën e kaluar bashkërisht kemi analizuar, janë të ndryshme edhe për shkak të presioneve të brendshme, por edhe asnjëherë nuk i përjashtoj elefantin në dhomë. Asnjëherë nuk i përjashtoj edhe ata faktorë të jashtëm që kanë krijuar pasiguri, kanë krijuar paqartësi, sepse ne po e shohim edhe ajo që po ndodh tashmë në luftën në Ukrainë, do të kemi një përpjekje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës bashku me Rusinë për një dakordim për t'i dhënë fund konfliktit në Ukrainë, i cili në një farë mënyrë goxha në mas të madhe ka zhvlerësuar gjeopolitikisht rolin e Bashkimit Evropian. Pavarësisht rezistencës dhe përpjekjes së tyre për të shfaqur si një aktor i rëndësishëm dhe se kriza zhvillohet në kontinentin e tyre dhe prek drejt për drejt dimensionet kolektive të sigurisë kontinentit evropian. Dhe tash në këtë situatë, Kosova, siç e kam thënë disa herë, sepse po dalim nga tema në temë, kjo është faktori i rëndësishëm. Faktori, dhe tash Kosova, unë jam i bindur që ndonë se nuk e thoj në mënyrë eksplicite, Kosova është peng i disa zotime dhe detyrimeve që ka marrë në procesin e negociatave në Bashkimin Evropian. Mirë, po klima ndërkombëtare sot më nuk është ajo që kemi pasur një unitet goxha të madh transatlantik ndërmjet BE-s dhe Washingtonit. Tash jemi në një situatë ku ne jemi peng të detyrimeve të marra nga BE-ja, por në të njëjtën kohë BE-ja është e zhvlerësuar gjeopolitikisht dhe nuk kemi raporte nuk kemi, unë s'them që s'ka kontakte me zyrtarë amerikanë, por realisht po shihet që Kosova aktualisht nuk ka raporte të dhura me njerëzit e kësaj administratën shtëpinë e bardhë në departamentin e shtetit. Pra, edhe kjo është një situatë që rrit shqetësimin, kjo është një situatë goxha konfuze, goxha e paqartë ndërkombëtar sa i përket fatit ndërkombëtar të Kosovës dhe reflektohet më pastaj edhe në dinamikat e brendshme politike, sepse askush nuk ka guximin të pri vallës të hyjë në këtë proces me shumë panjora. Pra këto e kanë komplikuar, e kanë ngarkuar, e kanë vështirësuar, e kanë shkaktuar klim hezitimi. Prandaj kjo është arsyeja, pavarësisht që në këtë drejtim unë mund të jem kritik në shumë çka, mirë, por në këtë drejtim një lloj oferte racionale në këtë klim ka qenë vetëm ajo e lidhjes demokratike të Kosovës që ndonë ai nuk e ka thënë hapur. Nuk e ka thënë hapur, mirë, por realisht në këtë klim oferta e saj për një qeveri tranzicionale, ku të gjitha subjektet politike marrin pjesë në atë qeveri me detyra specifike, mund të jetë mbase solucioni më i duhur për të mos e lënë vendin pa institucione legjitime. Por këtë opcion nominalisht ishte kundër si lëvizja vetëvendosje me gjuhën e saj të njohur se LDK-ja nuk mund pa PDK-n të bashkëqeverisë, po ashtu edhe PDK-ja që e kishte më tepër si justifikim para opinionit publik se LDK-ja s'mund pa vetëvendosjen të bashkëqeverisë e tjera për me i kontribu çasë klime që pamundson vetmin opcion që ka qenë real në këto rrethona për shkak të presioneve ndërkombëtare, ashtu edhe të krizave të brendshme edhe sfidave të brendshme që do të na imponuan jo më larg se 2-3 muaj. Sakt, po janë detyrimet që ka marrë Kosova. Që ka marrë edhe në Bruksel, edhe në Orë. Edhe ajo që e thonë në mënyrë taksative, edhe kjo qëndron absolutisht kur i referosh në zhvillimi të pazakon në luftën e Ukrainës aty. Dhe zhvillimet e fundit po e marginalizojnë Bashkimin Evropian, kanë vjerë jashtë loje. Tash na jemi në një farë mënyrë peng, mos të keq kuptohet kjo shprehje, po jemi mbrana detyrimeve që i kemi marrë në këtë proces të sponsorizuar nga Bashkimi. Po janë detyrimet tuaja, të sponsorizuar. Mirë, po tash nuk është më Bashkimi Evropian në situatën në të cilën ka qenë. Edhe Kosova nëse fillon i zbaton këto detyrimet, cilat do të jenë benefitet e saj sa i përket integrimeve. Domethënë është
është një, prapë tham, është një situatë e paqartë që askush nuk din si të orientohet në këtë kaos dhe tash kjo reflektohet edhe brenda dhe shton peshën e krizës edhe nuk lejon hapësirë për Gjua politike është e rëndësishme shumë. Ne po e shohim këtë lloj antagonizmi që po rritet, po thellohet ky lloj polarizimi dhe a shihni mundësi që ndërtohet një platformë e dobishme politike, e dobishme pikpame për të mos lënë vendin pa institucione pas këtyre zgjedhjeve. Se duket që gjithë në një rënon po i thojnë, i kanë vendosur stop zotit Kurti. Për të mos bashkë po i thonë së paku. Për të mos bashkë së paku deri tash arrit një fitore ka thonë, nuk shkuan me të. Jo, ashtu. Si deshti Kurti, por si shihni këtë situatë, Matute, ka për ju paqartësi, pikpyetje. Po tash kjo rruga e formimit të institucione pas 28 dhjetorit. Ne do të nisim nga dy premisa kryesore, pastaj këtu mund të verifikohen apo të rrezohen nga rezultati i zgjedhjeve, domethënë. Aty pse po them, po e parashikoj më përpara, çysh e kemi parashikuar para 9 shkurtit. Para 9 shkurtit, ti e din, kam qenë pesimist që do të ketë institucione, kam thënë do të jetë një krizë më e madhe se sa ajo e vitit 2014 do të mbajë të zgjatur dhe ashtu doli edhe fatkesisht për kush me këtë do t'i bëjë institucionet? Rrit tash se bazohemi në këtë diskurs. Kemi sinjale të dyfishta, Red. Në një anë ndëgjova edhe dje mbledhjen e Këshillit përgjithshëm të lëvizjes vendosje, duke u bazuar në atë gjumë që u përdor dje, do thotë që duke i përkufizuar si antishtetrore subjekte tjera politike, atëherë me automatizëm kjo e përjashton çdo lloj skenari të koalicionit, sepse një subjekt politik i cili ka bindjen për veti që është formacioni i vetëm që mbron interesa shtetërore kundër disa entiteteve që janë antishtetrore, logjikisht këtu përjashtohet bashkëpunimi. Mirë po, ka ndodhur do zhvillime interesante. Vetë lideri i ri i Partisë Demokratike të Kosovës nuk e di se nga cilat supozime dhe kalkulime është nisur, mbase nga dëshira se për transmetuar një mesazh në opinionin publik që nuk do të jetë bllokues, e ka ripërsëritur qëndrimin e tij se nuk ka vija të kuqe për asnjë subjekt politik. Nuk tash kemi edhe një premis tjetër që Partia Demokratike... Nuk është hera e parë që thot për të. Nuk është hera e parë që e thot. Po përthason një trashëgimi politike, objektivisht. Tash, ndëgjoni, gjitha premisat. Por në anën tjetër, që ka qenë befasishme dhe çuditshme, edhe urimi nga zoti Kurti për Bedri Hamzën si kryetari i ri i Partisë Demokratike të Kosovës. Nuk them që kjo me automatizëm do të reflektohet në koalicion qeveritar. Nuk ka një flirt nga distanca. Po mirë, po një lloj sinjali duke transmetuar një lloj mesazhi publik që edhe nuk mund përjashtohet një bashkëpunim i tillë. Por këtu të drejtë kur thu qëndrimi i tyre është po në anën tjetër dhe tjerët antishtetrore. Po në anën tjetër po bashkëpunojnë me listën serbe. Po në anën tjetër deklarimet e djeshme, kjo që thash, deklarimet e djeshme nga Këshilli i Përgjithshëm, që këtu janë zbashku të gjitha subjektet opozitare që po i quajmë kushtimisht me listën serbe janë mobilizuar dhe kanë ndërtuar një aleancë të heshtër e të hapur kundër shtetit të Kosovës, kjo nuk lën më mundësi për bashkëpunim, sepse është alogjike, është nonsens demokratik e politik, ti tash bashkëpunosh me dikon që ka qëllim ta minoj shtetin e Kosovës dhe portretizon veten si garanti vetëm i këtij shteti. Pra kjo ka bënë një situatë pa qartë. Mirë, po mund ndodh, pra po tha, mund ndodh që nëse rezultatet dalin të pafavorshme në raport me projekcionet që i kanë partitë politike, sepse këto secila aktualisht janë nisur nga ideja që lëvizja vetëvendosje të fitoj 500.000 vota me idenë që vetëm këtë mënyrë mund të zhbllokohet shteti, vetëm një fitore e saj e mjaftueshme do të ndikonte që të mos ketë më as pengesa legale, sepse nuk është rastishme pse Kurti po insiston në këta terma. Kemi do thot një përpjekje nga opozita duke i përdorur procedurat legale për shkaktuar krizë sociale dhe ekonomike. Dhe tash zotit Kurti po i nevojitet ajo fitore elektorale politike që do t'ja pamundsonte subjekteve opozitare t'i përdorin mekanizmat legal për të shkaktuar sipas tij krizë ekonomike. Tash sa votat do t'i merr, sa do t'jetë përkraja për lëvizjeve vendosje. E shihni frymën e 14 shkurtit 2021?
insistimi, Ju e unë shihni? ndëgjoj, Rit, unë po tham që është një insistim i madh që të riinkarnohet ajo atmosferë politike. Po, apo e shihni, apo ndëgjohet ushtima Adaulla, po them ndëgjoj, ajo që vrihet. Siç është po me. Ndëgjoj, ajo që vrihet në opinionin publik. Nuk është që kam hulumtimet e drejta, po edhe ne, sepse ne jetojmë këtë ambient, kemi kontakte me njerëz. Po, pra. Dhe ajo që vrejet në opinionin publik tek qytetarët e Kosovës nuk është që nuk mungon një lloj shqetësimi dhe një lloj ankthi. Është një gjendje nervasfilice, ka një ankth që poshtohet dita ditës, një paqartësi, çka do të ndodhë me vendin, çka do të ndodhë me jetën ekonomike, dhe tash këtu është dilema kryesore, unë nuk e di si do të reagojnë qytetarët e Kosovës. Sepse këtu vetëm mund të paragjykoj, por nuk e di. Këta qytetarë do thotë, a do t'i nënshtrohen, a do të pajtohen me atë interpretim që subjektet tjera politike për ta luftuar kurtin janë përgjegjës sepse ndikuan këtë blokadë dhe e prodhuan këtë realitet, apo të njëjtit do të kërkojnë përgjegjësi nga partia fituese pse i solli në këtë situatë dhe në vend të shpërblimit do ta ndëshkojnë elektoralisht. 5 vjet qeverisje, po në vend apo shek limen. Këtu tash unë siç ka qenë në vitin 2021. Nuk e shoh unë bashkë sikur vitin 2021. Unë vetëm po shoh një ankth, po shoh një shqetësim, po shoh një drojë, po tash nuk e di, pra po them se situata është emergjente rreth një farë mënyrë. Jemi në zgrip, jemi në prag. Ne po shohim pasqyra se si do të jetë shteti i Kosovës shumë shpejt, është ajo që po ndodh sot në komunën e Prishtinës. Ndëgjoj, kemi sot trafik urban të bllokuar dhe nuk është puna vetëm trafikut urban, por implikimet tjera që i ka. Do thotë ka shkaktuar të lashën funksionimin e shkollave, të kompanive, shumë punëtorë nuk po mund të udhtojnë për shkak se trafiku urban, dëgjoni, trafiku urban është instrument, është një i shtresave modeste të shoqërisë. Nuk është trafiku urban instrument i pushtetarëve, sa ata i kanë xhipat e zi. Qytetarët e zakonshëm e përdorin trafikun urban. Dhe si pasojë e kësaj blokade, si pasojë e kësaj lufte ndërmjet komunës së Prishtinës dhe Ministrisë së Financave, ata që janë duke vujtur mas shumti janë qytetarët e zakonshëm të këtij vendi. Mos flasim për rrezikun, do të që po është duke u kërcënuar kryeqyteti, sa i përket shëndetësisë, sa i përket sektorëve të tjerë, po arsimit, mbylljes së shkollave për shkak të mungesës së rrymës, ndëgjova që vetëm me mirë kuptim të ketë si edhe faktit që ajo është pasqyra nëse vazhdon. Murati Kasolli shpesh bën postime në Facebook. Reagon shpesh, mban konferenca shpesh. Duket që kampi i Zotit Kurti është i shqetësuar, po. Çfarë po bën ndaj komunës Prishtinës? Një kryetar i Prishtinës, siç është përparim Rama, doli në rrugë, shkoi te qeveria bashkë me, po i bën karshillak, po bën betejë Kasolli. Kjo po pajtohet dhe po godet në thelbin e doktrinës politike të vetëvendosjes. Po tash ndëgjoni, kjo është një politika sociale. Po, në politika sociale, mirë po ajo që po ndodh realisht. Zërin buxhetor të tyrave tanake. 35 milion nuk i dha komunës Prishtinës. Po unë e pata vetëm tjetër kund. Ideja ishte që kjo që po ndodh në Prishtinë është sinjali, është simptoma e asaj që mund të na pres në gjithë Kosovën nëse vazhdon kjo logjikë politike, nëse vazhdon kjo krizë. Sepse edhe betejë në Prishtinë që po zhvillohet është kryesisht një lloj përpjekje ndërmjet komunës së Prishtinës dhe qeverisë, secila po mbetet fajtore më e madhe për krizën. Ajo është që e kam thënë disa herë. Po Rama fitoi zgjedhjet. Po fitoi tash për atë. Nevojitën për zgjedhjet nacionale, kjo nuk përjashtohet. Për zgjedhjet po, nevojitën për zgjedhjet. Betejë është tash për zgjedhjet nacionale në mënyrë që të ketë një mobilizim më të madh politik në Prishtinë, sepse zakonisht lëvizja vetëvendosje ka një kontingjent goxha serioz të votave në qytetin e Prishtinës dhe e gjithë përpjekja është në thelb, që ajo që kemi diskutuar disa herë, është rit, i kemi shpenzuar prej shkurtit deri sot. I kemi shpenzuar sa 10 muaj. Vetëm me një pyetje themelore, vetëm me një betejë themelore, vetëm me një konflikt themelor ndërmjet subjekteve politike. Jo këta janë fajtorët, jo ne jemi fajtorët. Jo këta janë përgjegjësit e blokadës, ne jemi përgjegjësit e blokadës. Këta janë përgjegjësit e sabotimit, ne jemi. Dhe ne kemi shpenzuar si shtet, si Kosovë 9 muaj në një përpjekje ndërmjet subjekteve politike, secila më shumë, si thuhet në gjuhën popullore, në zhargonin kush po ja lën kilën tjetrës. Dhe çfarë pasoja prodhon kjo qasje politike, unë e mora vetëm si simptom atë që është duke ndodhur aktualisht në qytetin e Prishtinës, e që nëse vazhdohet me të njëjtën logjik, do të krejt Kosova nesër do të jetë në këtë drejtim Prishtinë. Kolapsi po troket. E tash si do të reagojnë qytetarët e Kosovës për ta përfunduar?
a do të reagojnë ata në presionin e këtij ankthi që për ta shmangur kolapsin, t'i japim mbështetje edhe më të madhe lëvizjes vetëvendosje, që të mos ketë më asnjë pengesa, as juridike, as legale, që qeverisë pa pengesa, apo do ta ndëshkojnë si përgjegjëse për këtë gjendje, kjo mbetet të shihet, nuk mund ta them me siguri të plotë. Mirë po, ajo që është e rëndësishme për ta rikonfirmuar, tasin si do qoftë, për ta rikonfirmuar, Kasolli nuk e gëlltasin arrogancën. Ultimatumin, çortimin, inatin, nuk e falin. Mirë pa ajo për ta rikonfirmuar është që ne po shkojmë në zgjedhje, siç e kam thënë edhe një herë tjetër, po shkojmë në zgjedhje në një presion në ndikimin e presioneve të çuditshme ekonomike, sociale, diçka e pa precedent, do të me shpresën që a do të miratohet, as do të miratohet buxheti i shtetit, që është një temë që do tuit ishte qesharake rrethona normale politike. Interesante edhe situata e sigurisë është po ashtu pjesë shqetësimeve të përgjithshme, si rezultati i krizës sociale ekonomike mund të rritet, thonë ekspertët, edhe trendi i krimit ordiner. Intensiteti. Pasiguria, paqëndrueshmëria politike dhe ka këto konsekuenca. Po, patjetër. Që mund nxjerrin nga shtrati gjithë situatën e tjetër. Por një skenar apokaliptik, po unë friksohem edhe ta them në një rrethon ku s'do të kishte buxhet, dhe sidomos shërbimi policor, shëndetësia, gjithë do të ishin pa rroga. Tash është e frikshme veç me paramendu çfarë pasoja prodhon. Se Kosova se ka pasur asnjë, do thotë kjo është me gjithë polarizimet që ishin pas luftës, PDK, LDK e tjera. Domethënë, në fund punam kanë gjetë rrugën e kompromisit Kasolli për kanë gjetë rrugën e kompromisit mbase ne gjithë e dim edhe në atë kohë ka qenë ndikimi i faktorit ndërkombëtar, ka qenë shumë më i madh. Ne dim do të marrëveshjet dhe koalicionet që janë bërë në prezencë edhe të administratës ndërkombëtare, sepse në atë kohë kemi pas një administratë e cila ka pas kompetenca të plota ekzekutive, që edhe po të mos ishin krijuar institucione, sepse krijimi i atyre institucioneve është bërë për t'i dhënë shans procesit vetë qeverisës në vend. Faktori sigurisë, po them. Mirë po edhe po të mos ishin krijuar institucionet në i dim kompetenca çfarë kanë pas, deri tek përfaqësuesin ndërkombëtar që ka qenë Peter Feth, ata kanë pas kompetenca me shpërnda kuvendin edhe me shkapërdir dhe por si do të shoh, po them, për te kësaj elita e ka gjetë rrugën, po ndëgjoni, mundësinë për tu. Po janë 3 përçarje, janë 2 përçarje të Kosova të arritë. Po janë 2 përçarje të mëdha, do thotë që Kosovës që 2 përçarje, mosmarrveshje ta quaj si duash, apo mungesa e një uniteti të dyfisht, që sot po reflektohet në Kosovë. Para ajo që thash, mungesa e unitetit transatlantik që ka qenë deri më tani dhe që Kogja ka qenë një faktor përcaktues pozitiv për fatin ndërkombëtar të Kosovës, dhe po ashtu aftësia e ish leadershipit e klasës politike për ta ndërtuar një lloj uniteti dhe një lloj uniteti të brendshëm politik kur Kosova si shtet është përballë me sfida të mëdha. Tash dy këto mungojnë. Mungon një, ne po e shohim që në fillim të misionit që e specifikova, mungon si ai uniteti transatlantik që ka ekzistuar deri më tani, deri tek kjo administratë, dhe po ashtu mungon edhe ajo gjuhë e brendshme politike, ajo aftësi për të ndërtuar institucione, parashikuar Kasolli se mund vim, po them, para se vinte që mund vim këtë situatë ku antagonizmi ka që i thellë, mund këtë konsekuenca, po them, edhe në planin e sigurisë, sepse kjo gjuhë politike ka një bilans, konfrontesën për konfrontim, Kasolli. Nuk ka diskutim, edhe ne tash që po i shohim për shembull këtu edhe në ambientet sociale, bisedat edhe në rrjetet sociale dhe në ambientet sociale këta me listën serbe, kjo reflektohet, apo mirë po ndëgjoni tash. Unë ma shumë se sa me personalitetin unë mirë me qasjen edhe me doktrinën që ka një subjekt politik, po e zonë. Në momentin kur ti, ajo që e përmenda në fillim, a mund të ketë bashkëpunim, apo s'ketë bashkëpunim që thash, premisat, e pa mundsoj një lloj bashkëpunimi tillë, sepse këto premisa logjike
nuk mund të rezultojnë ai nuk e përjashtoj mundësinë që mund bëhet për interesa momentale pragmatike, por do të jetë afatshkurt edhe do të jetë i paqëndrueshëm dhe burimi i thellimit të një krize tjetër edhe më të madhe politike, siç ka ndodhur edhe me koalicionin ndërmjet lëvizjes vendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës. Pra do të është sepse ky model i të menduarit nuk lejon hapësirë tjetër, nuk lejon mundësi tjetër për koalicione, për bashkëndarje të pushtetit, kur nisesh nga supozimi se unë jam interesi i përgjithshëm dhe çdo gjë tjetër është ai i cili e cënon këtë interes. Dhe kjo nuk është vetëm strategji për përfitime momentale elektorale, por është besim politik. Në momentin kur shndrohet në besim politik. Besojnë, absolutisht. Janë rrjetet sociale ato që konfirmojnë. Në momentin kur shndrohet në besim, kur shndrohet në besim politik, ai shndrohet në udhërthim, shndrohet në burim të veprimit politik, shndrohet në gjuhë, se gjuha e përcakton edhe veprimin politik në një farë mënyre. Atëherë këtu duhet ta kërkojmë zanafillën e problemit. Do të kjo çështje quhet si dush populiste, antidemokratike, e cila më pastaj reflektohet edhe në pengesa tjera dhe që e krijuajnë këtë realitet çfarë po e shohim. Prandaj po i shërrit dhe sociale a jam në cilin vit jam duke jetu. Po është kriju vit po jetoj. Ja kuzosh këtij tjerët. Është kriju profitabilie. Janë me Serbinë, ja kuzosh njerëz që kanë luftuar kundër Serbisë. Janë djeg nga Serbia, vazhdojnë të jenë në listat tyre. Kjo duket retorik e rrezikshme. Mirë, po tash e bashkërisht e dim, do të skemi këtu shka me shpi kujtë nxehtë që politika para së gjithash, do të thotë betejë kush po e fiton në racionin me opinionin. Nuk është kjo ndodh në shumë vende tjera të botës. Pavarësisht ata kanë mekanizme dhe kapacitete të tjera për me i kontrollu mos me leju me degeneru më pastaj ky polarizim politik. Ne kemi parë bashkërisht kemi analizuar edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të gjitha statistikat ekonomike kanë treguar një gjendje tjetër nga ajo që Donald Trump e ka portretizuar. Mirë, po ai pat aftësinë më të madhe si një lider me një gjuhë dhe me një retorik populiste, do thotë që ta ketë një sukses çfarë kur thujse pa precedent edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të fitohen si zgjedhjet popullore ashtu edhe ato të kolegjit elektoral. Edhe në vendet perëndimore, ne po e shohim që njëri prej burimeve kryesore të kontingjentit të votave të partive të ekstremit të djathtë është kauza kundër emigracionit, por të gjitha dhënat ekonomike tregojnë që sot ekonomitë e Bashkimit Evropian nuk mund të mbjetojnë, nuk kanë shansa teorike, praktike që të mund të mbjetojnë pa kontingjentin e punëtorëve emigrant. E ka thënë edhe vetë kur e dorëzoi mandatin, sepse deri atëherë nuk kishte guxim për shkak të frikës, e ka thënë edhe vetë ish kancelari i Gjermanisë Scholz, tha ne duhet t'ja shpjegojmë qartë këtij opinioni, t'ja themi, por nuk mundemi pa emigrantët dhe pikë dhe kjo situatë do të vjen duke u vështirësuar për shkak sepse mirëmbajtja e atyre trendeve ekonomike është në shpërputhje me trendet e brendshme demografike të shoqërisë gjermane. Mirë, po kjo tash krijon profit politik, krijon profit krijon profit elektoral, pavarësisht që realiteti socio-ekonomik është krejt tjetër në raport me këtë gjuhë politike. Kemi hyrë në një fazë. Paralela me Kosovën, tasëm, që është mundur të përdor një retorik për t'i thënë dikujt je tradhtar, je bashkëpunëtor i atij, kush është rikthim në skemat klasike, është rikthim në skemat klasike të luftës politike që ka definuar edhe Carl Schmitt si antagonizëm ndërmjet mikut dhe armikut. Kjo jemi brenda kësaj skeme ku reduktohet çdo gjë tjetër sa i përket dimensionin e politikës dhe qëllimi është që të polarizohet në dy krah shoqëria, në njërin anë ne dhe në anën tjetër ata dhe përpjekje maksimale që të arrihet ai rezultat dhe ai cak i synuar elektoral që thashë donë, sepse lëvizja vetëvendosje ka shku në këto zgjedhje vetëm me një objektiv të qartë, vetëm me një qëllim të qartë, që të tentoj ta korrigjoj vullnetin e nëntshkurtit. Paknasia me vullnetin e nëntshkurtit është faktori kryesor përcaktues burimi i krejt asaj që ka ndodhur për një vit dhe që tash edhe një herë do detyrohemi të dalemi në kutitë e votimit. Të falenderoj për kohën.
Ishte kënaqësiret. Lutem. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.